still I am. Tighter than the pants, so well I am. Back low, back still I had a hand in my backpack. Next to where the switches at, smoking presidential. Got some mama out of Eden. Need it from a cataract. Four hoes and I'm pure in my cataract. You can tell my family that. Matter of fact, they don't know. This ain't true. Dhe kthehemi shkuar se ndrua për pjesën e dytë kësaj ndeshje, e cila është duke u bën një ndeshje të shumë interesante. Të kujtojmë, jemi në transmitimin e drejtpërdrejtë, takimin të mjetëtrejtë që zde pejës, rezultati për momentin është 57-53, asgjë e jashtëzakonshme në këtë rezultat, përveç faktit që pja ishte totalisht dominuese në çerekun e parë, por çereku i dytë ishte më i mirë nga Mitrovica, si dhja, ku jemi plus 4 për ekipin Vendas. Fillojnë këtë qeregur e tretë me një mbrojtje agresive. Dion Dixon, pasimi cili shkon për Bojko, zi e topi njashtë. Depërtimi është i mirë dhe pikë të reja për Beq Kovacin. 57-55. Në në tjetër, Kolevic, Stavros dhe Hajrizi të dre, kosha shënusit më të mirë tek trep, qa deri me tani, Kolevic me pik të reja, tashme Kolevic me 20 pik të shënuara, vite përsin në 5, kjo besoj është e përsia ma e lartë e trepqes në këtë takim, deri me tani, Perovic për Dion Dixon, i dy fishuar, Stavros, Bojko, Walters, shënan. Kishte kontakt ndaj ti, por nuk ka asgjë më shumë se vetëm 2 pik. 60-57. Zekiqi, Hajrizi kërkon top, jo Smith, Hajrizi, Zekiqi, përsëri Smith, Zekiqi, kapsir për të gjuajtur tashmë, por i dridhe dora. Stavros me një kërcim në shon, drillon Hajrizi, pason topin, i kthehet përsëri në dorë. Si qëtojnë përveba vjetër, trimat i për cjellë fati, në këtë rast të ndodhi edhe për Drilion Hajrizen. Shumë sekonda i duen Dion Dixon për të kaluar gjysmën në fushës, një tjetër top i humbur nga pejanët. Më saksisht të 4 topat të humbur nga ekipi Trepqes, 7 nga pejanët në këtë takim dheri më tani. Smith të quaj për 3, Smith duket mirë për shkurt, Walters me i larti, Dion Dixon me top. Bojko është në vijen fundore, jo. Një tjetër të tim për 3 pik, nuk shkojnë kësë herodhe nga Perovic. Në tjetër, Kolevic, me vështërsi, por pasimi kontrolohet nga Smith, për sëri Ivan Kolevic, për Zekicin, drillon Hajrizi, Perovic pranë ti, dy fishuar, Menqun, zjetë topin jashtë, pasimi është për Stavros, i cili gjindet me elegancë në pjesën e lyër, për sëri është drillon Hajrizi, cili e gjenat të pasin e duhur, për kolegun e ti në pozicion në qendrës, Stavros për sëri me pik të leta, pionë e përsinë tashmë prej 7 për 3 pik, pionët kërkojnë, nuk ka, ka air ball, Walters është i fundit i cili prej ka top. Mësë afrë ishte gjyshtari Visar Bunjaku, një top i ri dhe mundësie re për Trepqen. Smith, Hajrizi, për sëri Smith, gjuan nga 8 metra, Smith, nuk shkan. Perovic me top, Beq Kovaci, shkon deri në fundalin nga Stavros. Pa faul, do të kemi 2 gjuajtje të lira për lojtarin pejan. Nuk ka pik për Kovacin në tentimin e parë. Përshojmë sa do gjithë që cina të dytën.
po. Ndërkohë shohim edhe në fokus kryetëri Pejan, është ai Jordanço Davidkov. Ajrizi, lëvizje e bukur, mashtruese, pretendon se do gjuaj për 3 pikë, vendos të depërtoj. Dalet me faul. Kondrim, Kolivic do të largohet nga loja, apo? Jo, kërkoj ndjesë, është ndrim tek Pejanët, Albine Berisha rikthehet në lojë, ndërkohë që dele Ermal Bojko. Kolivic me top, dhe aksion të ri për trep që në gjuan për trep pik, Kolivic, as offer. Beq Kovaci. Kovaci. Walters e hum topin, Hajrizi. Duke që ishte mbrojtja mirë nga Drilon Hajrizi, do të shkoj deri në fund. Shënon, apo jo, faull në sulm. Thotë gjyqtari Daud Mehmeti, deportimi jo i rregullt. Të shohim edhe një herë në pamje të ngadalësuara. Gjyqtarët ishin shumë afër se ne, kështu që aty është më të kualifikuar për të sjellur këto vendime. Faull në sulm nga Drilon Hajrizi, topi i ri për Pejën. Dion Dixon i bestizur nga dy lojtarët. Hajrizi për cilë atë me një shtyri të letë, Dixon rikthehet për të gjuajtur, nuk mund të shënojmë, por në asë në tendimin e dytë, Marko Perovic, Kolevic, dalë me faull nga Albin Berisha. Rikthehet topin nga anash, Kolevic do të rifiloj lojen, për Smith, Drilon, Hajrizi, për tre, i pasakt. Mbetër rezultati gjallë të 4-5-8. Dion Dixon për Walters, Stavros për anti, Walters gjuan, bi Stavros dhe shënan, 6-10 gjallë të 4. 5 minuta 38 sekonda në qeregun e tret, trep që maksion e radhës, Kolevic, Hajrizi, vjene blok, kërën hapsin, Smith, Stavros, për sëri Smith, Gjuan, Smith, shënan, 6-10-7, 6-10. Beq Kovaci, topi humbur, mendon që është një bashkëtitar aty pran, por ishte në fakt kryetari i Trepqës, cili pati një rol të vogël në këtë aksion të fundit. Del nga loja, Beq Kovaci, të rashojmë edhe njerë këtë aksion, shojmë. Uto në këtë aksion të fundit, vazhdojmë. Stavros, Kolevic, Smith, gjysëm distancë, shënën. Smith, 6-10-9, 6-10, vazhdojmë loja mire, trep që se dhe në qerekun e tret, nuk ka kunder përgjigje nga Pejanët. Se baku jo, dherë më tani, 4 minuta e 35 sekonda, të qeregut e tretë, Perovic, Dixon, Perovic, Gjuan Shënan, Marko Perovic, për të mbajtur hapin me ekipin e Trepqës, gjatë të tretë, 6-19, plus 6 për vendasit, Perovic tashmë me 15 pikë të shënuar, shumë edhe një këtë aksion të fundit, mbetet i pambulluar, e tregohet i sakt në këtë tentim të fundit. Perovic pati 3 tentime për 3 pikë, shënaj 2, Stavros, ngrit e përsin, përsëri në 8. Ka faull, Drilon Hajrizi. Rinë të kontrolon vetën, të tim për të ndëprerat aksion. Angazhim dere në fund. Nga Drilon Hajrizi. Dion Dixon. Dixon. Luan vet Dixon, insistan dhe. Shënan Dion Dixon është koshruzi më i mirë të kë Pejanët. 28 pik të shënuar nga Dion Dixon. Sa do tjetë kjo e mjaftushme.
mbetet të shihet. Koleve gjuan për tre, është i sakt. Ivan Koljević, 7, 4, 6, 10, 5. Alban Berisha. Berisha. Prantir Smith, tash me Walters. Bojko. Bojko për Walters. Mbrojtja e mirë aty nga Ivan Koljević, por më duke që ka shkelur vijën fundore. Dhe do të kemi një time out kërkuar nga kryetrajneri Pejan, duhet ndalur hovin e Mitrovicasve këtë çerek të tretë. Rezultati 74-65 në ndërruar shikuar, shkëputu shkëputemi nga këtë transmitim për 20 sekunda, ndërkohë që ju lajme pamjet më të mira të këtij çerekit deri më tani. Set up like this, all right? Rambo, good. Guys, if there is one guy, you know, you don't have to take care about it. If ball come over here, first you have to come over here, cause if Stavros high, when you come over here, Stavros gonna go down. No, Perovic. You know what I mean? Uh-huh. I don't think there is a guy, I cannot go out. Go out. We're gonna rotate like this. Yeah. You guys also look. Rikthime të ndërruar shikues. Kapita kon Pejanve, po 13 sekonda, gjuajtja është e mirë. E saktë. Alban Berisha. Pus vjes fundore shënon kët treshëve. Në stadi tash më gjatë 8-7-10-4 përsëri plus 6 për Zektarët, Koljević, zjet opin jashtë, Haxhiu, i pambulluar, Shvedzan ka tutinë mbrojtjën e Pejanve. Dhe në përsi në 9, 7, 7, 6, 10, 9, 2 minuta, 40 sekunda. Berisha. Dion Dixon. Haxhiu pranti, shakton faul. Nuk e në bonus, ende dhe të rikthehet loja nga via anësore. Shojmë zhtori kryesore Daud Mehmeti duke rregulluar parketin. Mund të kthehemi Berisha për Walters. Berisha, zgjidhëtar të Pejant janë mbuluar mirë. Berisha, zgjidhet opin jashtë për Dixon, Haxhiu pranti, Stavros ndihmon, Dixon me një lëvizje të bukur, por jo i sakt përfundon në këtë aksion Brandon Walters. 7-7-7-10, Ivan Koljević, Smith, Dillon Smith, Drilon Hajrizi, për Stavros në mbeje topi nga Perovic. Eli Up, tentimi ishte aty, por Walters jo me timing të mirë në ngritje vertikale, nuk ka pikë për Pejanët, por ka faul në favor të ekipit të Mitrovica, është Dion Dixon i cili shkakton faull. Smith për Hajrizi. Drilon Hajrizi. Betet shkurt kësaj radhe. Dixon, Haxhiu, Koljević, Walters është aty pranë, dy aksionet të fundit i përmirëson dhe shënon pikët Brandon Walters. Ndimes shumë e madhe për të mbajtur hapin me lojën e mirë të ekipit vendas. Walters.
Voltës tashmë dhe me 10 pikë të shënuara deri më tani. Kolević, Kolević! Deportimi është fantastik me dy hapsh, lëshon ato me të majtën. Doli të jetë pikë të leta për Mitrovica si në këtë aksion të fundit. Një gjysmë presingu, nëse mund ta quajmë ashtu, Hadžiu përball Dion Dixon. Fizikisht më superior Dixon. E hum topin Smith për Hajrizen, i cili ndalën në mënyrë të drejtë, thonë gjyqtarët, e pakutueshme kjo, si e qoftë ndërpret këtë aksion Hadžiu për t'ju dhënë mundësi bashkëtarëve të tij të kthehen në mbrojtje. Emira Sajës që Drilloni nuk reagoj, për colli heshti në gjyqtarëve vetëm me shritkim. Në loja, Dion Dixon, Hadžiu, ka bërë kontakt ma top, duke që është blok, Hajrizi, që të cënë lojen, qëfar gabimi, Dixon, depërton, nuk shënon, Walters për sëri është superior në pjesën e lyër, dhe për sëri shënon, 6 pikë radhazi nga Brandon Walters, detyron krye trajnerin e ekipit të Trepçës, Serhat Sehiç të kërkoj time out, të ndruar shikuesa, loja jashtëzakonshme mbetet e e nga zlua dhe interesante, e tensionuar. 3:31.2 sekunda kanë metur në qeregun e 2-3, dërko që do të ju shkëputemi nga kjoj transmitim për 15 sekunda, besoj që regjia do t'ju dhëroj disa pamje nga kjo pjesë. Edhe një shpejt për kontribusit e të dy ekipeve, njështë 7 pikë Drilon Hajrizi kryeson, shumë afër është edhe Ivan Kolević me 25 pikë, ndërkohë që qendra Stravos ka 13 pikë, për cilë me 9 kërcime, ndërkohë që nga ona e pianve 28 pikë të shënua nga Dion Dixon, 15 ka Perović, dhe 12 Dion Walters. Hajrizi! Drilon Hajrizi me këtë deportim dhe rolling. E një foul. Ne e quem end one, apo plus një. Pikët do të pranohen. Atërështë, ja, bukuria e këti aksionit të fundit. Gjendë qarjen, qofte e dhe më e vogël, me provoj. 8-1, 7-4. Hajrizi, shënën edhe në gjuajtjen e lirë. Ishte i jashtëzakonshëm nga 16 herë, vetëm një herë ka gabuar. 5.000 të sakta, vetëm 5.000 pikë nga gjuajtjet e lira. Në mund të jetë në vetë një rekord. Dhe ko që shohem Dion Dixon, me aksion e ri për pejanët. Dixon, për 3, është i saktë Ermal Bojko. Mbetet i pa mbulua, gjuajtja nga Kolević, vetëm sa godet tabelen. Rezultati i qeregu të tretë, ndërrua shikues 8-2, 7-7, mbetet e jetë një loj e jash zakënshme, 10 minuta të fundit, definitisht do t'jene vendimtuar, dhe për të parë edhe se kur do t'jene fituasi këti dueli. Përsëri do të shkojmë me një pauzë të shkurtër, nëse nuk e keni bezditë, ndërruar shikuesë, e besoj që regjia përsëri do të jetë me ju me disa pamje të qerekut e tretë, ndërkohë që ndroni me ne.
this football just for football logos. You know what I mean? He's down for football logos. Take Perovic out in the middle, football logos. Hadi. Rikthehemi për 10 minutën e fundit të ndëruar shikuesë. Është Trepça që do të jetë në pozitimin e topit plus asaj ka e përsin prej 5 pikësh. Hajrizi për Stavros. Beteja qendrave, Stavros kundër Walter, Stavros. Elegant, por jo i sakt. Rëmbeje topi nga Alban Berisha. Në fakt kontrollohet. Walters me shpinë. Ma superior se i përket peshës dhe prezencës. Walters shënon pikë të reja. 82-79. Kolevic krijon hapsinë. Hajrizi për Smith. Smith. Kërkon qarje Zekiqi. 2 sekonda Zekiqi blokohet nga Dion Dixon. Në kundërshëm, Hajrizi për mjaftushëm në mbrojtje, jashtë zakonshëm, nuk arrin të kapin topin, por e ndarin aksionin. Edhe një shojmë në vizjen e befasuse nga Drilon Hajrizi, të cilë nuk e priti Dion Dixon. Pasimi gabuar, profiton Kolevic. Shtynë topin para për Zekiqin, e cili ka prekur në fakt të pike do të pranohen edhe përkund të faktit që a i kosht nuk besoj që kështë e hyrë, por fati që ndronë që Brandon Walters ka prekur tabelën dhe pike të numrohen. Berisha, Albin Berisha në rol në playmakerit. Dion Dixon. Bojko, jo, Levizja Bukur, futët në Brajanarin, të gjuën atë top, cili përfundon në duarte zyrtave, në tabelën zyrtare. E në atërështi pak në që është kryetraneri, Jordan Chodavitkov, me këto dy aksionet të fundin nga ekipi i ti. Drilon Hajrizi, të balko, Walters, Hajrizi gjuan për tre, nuk shënën, ka për topi nga Berisha. Dion Dixon, Zekiqi, të në tonë, kërën bëna të, ka falë në shulm, në Brandon, Walters, shtyrje në betejën e ti, kundër Stavros nëse nuk avoj. Ky vendimi sjellë nga gjyqtari, Visar Bunjaku, dhe ko që në anën tjetër shojmë Eldrinë Uglari duke biseduar me kryetrenerin e ekipit Pejan, ndërko që më duke që qendra, po Pejane, tashme ngarkohen me 5 personale, duhet të largohet nga loja. Kjo naturisht është shkojmë në favor ekipit Trepçës. Në vend të ti ka hyrë Iriu Valdrin Kastrati. Sa do të mund t'i rezistoj ati lojë së mirë të Stavros, do të shojmë, ja ku është dueli parë, Stavros, zjetë të vënjasht, i rëthuam me tre litarë, Kolevic, gjysëm distancë, leshën atop dhe është i mirë, i sakt, Kolevic, 86-79, 7 plus, 7 minuta e 50 sekonda në qerekun e 4, Dixon, për në ti është Zekiqi dhe Stavros, i dyfishuar, Ljoj me këmë nga Stavros. Një gjithë që taktikisht janë duke bërë në nivel apo në perfekcion, një është dyfishimi i lojtari më të rëzikshëm tek pianët. Dion Dixon, cili në kësisht është edhe koshashonu si më i mirë. Ja ku e keni gjuan për tre pikë nuk shërkon. Më i lartë aty Drilon Hajrizi. Kolevic për Hajrizin. Hajrizi.
Kolević. Blokon nga Stavros. Ka faul, thënë gjyqtarët. Nga lojtari me numër 41 është ai i sapo hyri. Qendra Valdren Kastrati, personale e tij e parë. Shohim edhe një herë. Zgjat dore më shumë se të lejohet. Vendimi i drejtë i gjyqtarëve. Duhet thënë edhe një herë lavdruar te masa referimin. Ishte në nivel të jashtëzakonshëm. Kastrati me një blok ndaj Hajrizit. Dion Dixon në kundër sulm. E pikët e reja për pejonët është Albin Berisha i cili shënon ato. 81-76. Kolević. Topi vështirë të cilin e kontrollon Stavros do të luajë 1-1 superior fizikisht dhe kjo tregohet në këtë dy hapsh. Stavros kthen e përsi në plus 7 për ekipin e Trepçës. Pasmjet pik për qendrën e Mitrovicase. Berisha. Kastrati, Dion Smith. Gjohan Vëshënan! Në moment të fundit, Dion Dixon, qëfar të reshe. Ju e planifikuar në aty është ishte në presion të kohës, por pak rëndësi ko ajo, pikët numrohen. Stavros, për sëri, e kuptush me kjo që vendasit insistojnë të luajnë me qendrën Stavros. Kësa i radhe i pa fati, i këtopin nga dora dhe luan me këmbë. Aksion i ri për pejanët. Trepça me 9 topat e humbur, 9 tjetër 14. Kanë pejanët. E kemi ndrim, Trepça do të ketë ndrimin e radhës. Ndërko që kjo aksion i funi doli të jetë gabim nga Kastrati, topi humbur. Topi 15 i humbur, të rashojmë edhe njëherë këtë aksion, shojmë dikse me këtë pasim, për 7 lartë Valdrin Kastratin e vabundësi për ta mbajtur topin, ndërko shojmë edhe treshen fantastike nga Dion Dixon. Hajrizi, Kolević, për tre është i sakt Ivan Kolević. 91, 84, 5 minuta e gjysme, natër është ko ende shumë ko. A ka kundër përgjigje? Nuk ka, por fitohen ndjenja që Trepça është në zonë. Nëse vazhdojnë me këtë intensitet, kombinuar me faktin që tashmë dobësuan në pozicionin numër 5, Kolević që vazhdojnë, si që tashë, vetë besimi është një faktor shumë i rëndësishëm në të gjitha sportet, veçanërisht në basketbol. Një gjithë që është duke ndihur mjaft mirë Ivan Kolević në këto dy aksionet të fundet, dy treshe që ngritin e përsi në plus 10, shojmë edhe një herë aksionin treshe e parë nga Kolević, pasuar nga treshe e dytë pas aksionit të radhës. Jashtë zakonshme të ndërruar shikuese, kemi një time out, edhe kthehemi shumë shpejt. Hajde, bravo. 94-84 të ndërruar shikuese, të gjitha ta që patën dilema në fillim të kësaj ndeshjes, bazuar në statistikat të cilat na afrohen, sa i përket radhitjes tabelare, janë shkrirë gjatë kësaj loje. Natyrisht, jemi ende largë për të përfunduar këtë ndeshje, sa i përket fituesit, si do qoftë edhe njëherë të rregon faktin se balancuar është kjo ligë e Jonja.
Të kujtojmë edhe njëherë, Trepsha është në vendin e 7 me vetëm 5 fitore dhe 13 humbje dhe ka konkurent direkt si Gal Prishtinën për të kualifikuar. Dixon gjuan për 3, nuk ka pik, këto janë natyrisht shenjat e para të nervozizmit në kërkim për të shkrije për si Matej, gjithmonë është hapur mundësia për gabime. Tash edhe njëherë si Gal Prishtina, po as fitore dhe humbje sa ka edhe Trepsha. Të kujtojmë, jeni në gjiron e 19, ku ka 28, ka ende mundësi, por kjo fitore do tjetë jashtëzakonisht e rëndësishme, nëse e fiton Trepsha. Pik të reja nga Stavros, e përsia në vjetë në plus 12, në 16, në 84. Emal Bojko, për Dion Dixon. Selimi pranë ti, Marko Perović, ndalet nga Smith. Ishte në fakta asistimi për shtatlartin Valdrin Kastrati, i cili do të vjenë, vjenë gjujtëve të lira për herë të parë. Nuk gjenë që të si në tentimin e parë, Kastrati, ende në kërkimin e pikve të para për të, tashmë 8 minuta në lojë, përshka këtë largimit të qendrës të parë, përshka këtë 5 gabime Brandon Walters. I sakë në tentimin e dytë, Kastrati, Kolevic për Drilon Hajrizit, i cili gjuan për 3, hynë dhe dele i topë, Perović është më i vend shumë, topë këtë reboundë, top i vjedhur, por kishte lojë me këmbë nga Drilon Hajrizi. Si do qoftë, nuk i mohohet tentimi dhe vullneti për të rëmbyrë atë top. 3 minuta 47 sekonda, Dion Walters, 11 plus. Dion Dixon, hum topin, apo jo ishte faul. Agon Selmani, po, personale ati e dytë, vetëm me numër 11. Shojmë edhe njëherë. Po, ka prekur dorën. Blokot, Kastrati nga Stavros. Kolevic, e menqëm. E ullë intensitetit për zbitin e bashkëtarve, nuk është nevojë për të ngutur, nuk është duke ndjekur rezultatin. Është ekipi kundërshtar i cili duhet të jetë më kërkues. Kolevic, Smith do të gjuaj, bëhet i hapur, askush nuk e mbulon ata, e natyrisht asgjë tjetër posa rjet. Dillon Smith, 99-85, 3 minuta saksisht dhe në fund të kësaj ndeshje. A do tjetë kjo befasia javës? Do shta për ata që nuk e kuptojnë basketbolin shumë mirë. Dixon, dojnë me këmba ty, përsëri Dixon, insistan. Deportimi ti ndalet në minutë të palijuar. Dhe të ketë 2 lira për Dion Dixon. I cili dhe me tani ka 31 pik të shënuara. Ishte pas një fije dileme, lojtari më i mirë. Apo është në fakt dhe vazhdon të jetë, nuk shënon në tentimin e parë. Dixon, më i sakt në tentimin e dytë, në katër gjujtje dytë e sakta, 50% nga vija e të lirave, për është kontributi ti masiv në pikë të shënuara, si dhe kërcime, 8 kërcime dhe 6 asistime për Dion Dixon. Për ashtorët pytje se ku mbetën bashkëtarët e ti me kontribut përveç Walters e Perović, me të vëtetë ekipet, lëtarët tjerë në ekipën e PS nuk patën ditën e tyre. Të kujtojmë faktin edhe mungesin e Dardan Berishës në këtë loj, nuk kemi të sigur, por duke që
ishte një rendim të lehtë dhe kjo është arsyeja e vetme pse kryetrajneri Pejan Jordančo Davidkov nuk e inkuadroi në lojë. E natyrisht mungesa e tij e dukshme. Dy minuta lojë. 101-88 Smith do të grumulloj edhe disa pik and one pikët pranohen nga Dion Dixon e o kërkoj ndjes ishte Dylan Smith do të kete edhe një gjuajtet e lirë 13 pik nga aj është tëra parë që vjene gjuajteve të lira tre goti saktë 3 asistime dhe 3 kërcime për Smith. Ko që pan për një qasta dhe kërëtër në nërën e PS. Jo i lumëtër. E kuptuashme. Perović. Beq Kovacit e përtimi ti. Nuk përfundonë. Si që planifikoj dhe Stavros për sërinë e mbrojtje është ai cili... Kontrollon pjesën e lyër, haj rizik këthen topin për Smith dhe tashme gjemë e kryesore për lëtarë të trepqës është që të konsumohet koha, deri sa është e mundur. Edhe 5 sekunda për këtë aksion, tjere topi jashtë për një treshe! Agon Selmani! Gjitë për si 107-88. Të gjithë për ata shikues të ndëruar që jeni kyqë me vonesë kërë rezultatë përfundim të, apo kjo rezultat që jeni duke shikuar, nuk është reflektim real se që ka ndodhë në këtë takim. Ishte shumë e balansuar kjo lojë, përse pako 3 qereket të parë, si do qoftë, qereku i 4, pas një fije dyshimi ka takoj kryek, po të ekipi të trepë që Smith me një tjetër dhe përteme, dhe Stavros insiston dhe përsëri një tjetër aksion për ekipin e Vendas Kolevic me qëtësi Smith. Për të vullosur, fatin jo vetëm të kësaj ndeshje, por edhe kësaj e përsie. 110-88, pa besushme, 22 pika plus diferenca e jarëzakonçme. Ja, qka është doja, e basketbolit, të nderu a zhiguas, 10 minuta janë, mund të jenë shumë të gjata, në varësisht të cilit ekip i takon dhe Drilon Hajrizi, në frymën e fair play do të mbaj topin në dorë dhe do të konsumoj këto 15 sekundat të fundit dhe me plot të drejtë. Trep që afiton me plot merit me rezultat 107-88 të ndruar shikuesë. Thashë edhe me herët filimi i dobet dhe izbekt për Trep qënë, si do qofte me si cilë minut që kaloj mori vetën dhe kryoj lojën e tyre. Të thejmë edhe një fakt që në qerekun e fundit është larguar nga loja qendra pejone dhe kështu që kërë e hapsirë dhe më shumë për qendrën e trepë që Stavros për të përdalim. Por mos të haruar kontribusin dhe lëtore më të mirë të kësajnë deshje është pa dyshime. Drilon Hajrizi me 32 pik të shënuara dhe një paraqitje tjetër fantastike nga veterani basketbolit Kosovar. Të mirë ishin natyrisht edhe Smith si dhe Stavros, ndërkohë që për ekipin Pejan më i miri ishte Dion Dixon me 34 pik të përcjellu nga Voltas me 14, atë që ka pasur edhe Perović, por thonë të drejtën kontributi i dojtove këtë tjerë mungoj në këtë ndeshje. Të ndërruar shuko se kjo ishte e tëra këtu nga ne nga Mitrovica, ju dëshrojmë një mbrëmje të këndshme dhe mirë pofshim në transmitime të tona të rallë. Si do të qoftë, dhe që keni pak dorim, dhe ishte mirë të qëndroni edhe disa minuta me ne për faktin që do të kemi së paku 2 apo 3 apo 3 intervista me akterët e kësaj ndeshje. Besoj që do t'jenë 2 trajnerë dhe njëri pej lojtarëve.
Jemi me trajnerin e skuadrës së KBP-s, skuadrës humbëse nga Kyutake, Jordancho Davidkov. Coach, disappointing loss, also not a good defense. Your team, the opponent team scored on your team 110 points. How do you describe the defense of your team tonight? No. Okay, defense maybe was bad, but it wasn't only problem defense. The problem is what we play with three junior players all time in the court. We miss Berisha, Grabci and Leonard, and it's too much three players. I don't have too much long bench, and with three players, is without three players. We play three quarters when we have power to play. After that, we come and also number our big guy made very very close, very fast, four fouls, and after that fifth foul, and in this moment I think the game was done. Okay, now next week will be the final eight, the cup. You also mentioned that the three players were out, like Leonard Mekai, Grabci and Berisha. Do you think they will be able to make it to the cup? No. Leonard will go to the surgery. Grabci is sick. I don't think he will be ready for the cup. And only in Berisha is back will be good for us. But generally, we don't have too much player. We play very, very short bench, and it's a very big problem. I saw Berisha warming up. What happened? Why he didn't play? He was in the hospital afternoon, and he tried to play, but he was very, very tired. He had fever all night, and it's better for him, and was better to not play this game, because we need ready to be for the cup. I hope he will be ready for the cup. Thank you so much, Cup, and good luck, Coach. Thank you so much, Coach, and good luck on the final eight, Cup. Thank you. Thank you. Jemi tash edhe me lojtarin ndoshta më të mirë të ndeshjes, yllën e skuadrës së KB Trepçes, Drilën Ajrizi. Ai sot shënoi 33 pikë, ishte afër triple double, po atë 9 asiste dhe 8 rebounde. Drilën, si e po shkruan sot këtë performancë kaq të mirë, ndoshta është ndër performancat më të mira të këtij sezoni? Po jemi të punu maksimalisht shumë si ekip. Po japim maksimumin si stërvitje, si çdo lojë, po futemi me seriozitetin më të madh. Edhe po na u shpërblejën të fund. Dhe tash jemi 4-1. Për ashtë të një humbje që definitivisht kemi kalëzu performonë shumë mirë, po ja që në fund ndodhe dhe e fitu në lojnë, po pa morë parësysh në jemi shumë knoqë me ocërin se si po në shkanë, po angazhomi, po servitemi shumë mirë, ndërsa sot peja dhije që ka qenë në mungesa, në ndër mungesë, dhe më thonë, lojtarë kryesorë, Dardani ka mungu, kështë që neve në mbetet me punu ende, nuk është kjo performanca maksimale që mune me nëzirë në parket. Unë e jam i bindi që kemi ende punë për me bo, kemi kualitet më shumë si kjo, shpesaj që kemi në moshë dhe lori me shteriziteti matë malë, edhe në fund, dhe më thonë, tim rrim objektiva tonë. Po shijet edhe një harmoni shumë e mirë mes lojtarëve edhe me trajnerin, edhe duke që ka një vetë besim, edhe ka besim të madhë në klub. A mendoni që mundeni me shku largë edhe në kupë duke ditur që është kupa Final Eight do mbahet javën ardhme? Në gjithë ndeshje është shumë e rëndësishme për neve, si në kupë, si në kampionat, se jemi në pozitë shumë, dhe me thonë, palakmushme. Për atë arsye, ne jemi mobilizu, ja kemi mjerë besin në një tjetër që do të luftojmë deri në sekundën e fundit për çdo top, për çdo aksion. Gjdo minut, gjdo loj do të amore me shumë seriozitet. Gjithashtu meritat për këtë ecurit mirë ka edhe kësia klubit, të cilët definitivisht na i plëcen gjitha kushtet për seriozitet dhe jashtë saj mund të temë direshtë, ndërsa këtë fitore kësha mi atë dediku të rësidit dhe gjithë qytetin të rëjtës. Faleminderit Drilane, urime edhe suksese në deshe tjera. Suksese, faleminderit. Koç, atash, apë ndrojmë anën? Po.
Jemi edhe me trajnerin e skuadrës së Trepçes, Sarat Sejt, është këtu afër me mua. Coach, congratulations. Score tells you guys scored 110 games. How do you describe this situation? And then I saw also the harmony is very good on your team. Thank you so much. Yes, we had a good game. Normally we want to do best things on defensive part more than offense, but sometimes games can take you to one way. We handle on those way with a good percentage also. With good fight also. That's why we are happy. Final eight or the cup. So what are your expectations? Believe that your team can make it to the end? Normally it is our goal to get the cup. Every day game. You guys get players get so tiredness. That's why today also we did more than regular games rotation to keep them a little bit easy for a cup tournament. We will try to do our best over there. We will on powerly side, which is we gonna start with Rahovici, then who is gonna hold the organization Yili. But if we gonna pass those, then we think we can get this cup too. We want. Everyone wants, but we will see. Inshallah, we will do. Also, you mentioned that too many games, and also some players seems to be tired. Do you think that you have to do some more rotation in the cup? Today we did about rotation. It's in cup to tell something not easy, cause game by game, every game like final. That's why we will see in on court on that days. We will see. All right, thank you so much, coach, and wish you all the best and good luck on the cup. Thank you so much. Ishëm edhe me trajnerin e skuadrës së Tripçes, Serhat Seç, ku edhe ai potencoi që e lavdroi edhe lojën e mirë ofensive, gjithashtu edhe potencoi që shumë lojtarë të shumta duken të jenë të lodhur, andaj edhe ka përdorur rotacionin apo ka përdorur edhe më shumë lojtarë nga banka për të pushuar lojtarët faktor apo kyç, që gjithashtu që kanë edhe synim për të fituar edhe Kupën e Kosovës apo Final Eight-in që do të fillojë të mbahet nga java ashme. Ishte edhe kjo sekuenca e intervistave nga unë ndëlojë, është në kënaqësi të jem së bashku me ju, duke uruar një natë mirë dhe gjithashtu një fundjavë të mbarë. Zot mirë.